Profesori Isak Shema sot ka ditëlindjen dhe ka mbushur 75 vjetë. Njëkohësisht shënon edhe 55 vjetorin e veprimtarisë arsimore, kulturore dhe shkencore. Për të nderuar kontributin e tij në këto fusha, sot është mbajtur një aktivitet i përbashkët i organizuar nga Fakulteti Filologjik i Universitetit Prishtinës, Instituti Albanologjik i Prishtinës, Lidhja e Shkrimtarëve të Kosovës dhe Universiteti Iliria. Por këto aktivitete dhe për punën për gjitha këto vjet 55 nuk janë pak, nevojitet për kushtim e besa kam përshtypjen që edhe pagjumësi. Sot në studio kam protagonistin me cilin do të flasim për shumë çka, profesor Isak Shema. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se u gjithë. Profesor, e thash aktivitete e përmenda dhe pagjumësinë. Kam përshtypjen që në gjithë këto studime, aktivitete në pedagogji, sikur të bën të vuash nga pagjumësia një farë forme. Dhe nuk janë pak, janë 55 vjetë. Është fjala për një proces të gjatë, të edukimit, arsimimit, të formimit shkencor të një personaliteti, domethënë të një pune të vazhdueshme që kërkon përkushtim shumë të madh, që kërkon edhe të ketë vullnet, të ketë një ideal të punës, edhe të ketë një synim, një vizion që njeriu duke punuar të përfitoj njohuri sa më shumë, të krijoj, të shkruaj, të botoj punime, libra, të mbaj ligjerata në auditor të universitetit, të universiteteve të ndryshme, sepse një profesor i universitetit ai është si në Prishtinë, si në Tiranë, si në Paris, edhe studentët ashtu. Pastaj duhet të lexohet shumë, të shihet literatura e sotme dhe e hershme, ndërsa letërsia, unë merrem me studimin e letërsisë, veçanërisht me studimin e letërsisë bashkëkohore shqipe, dhe kjo nënkupton të lexohet letërsia në kuptimin integral, të përgjithshëm, aq shumë të lexohet sa njeriu të fitojë njohuri të shumta, jo vetëm për interpretim, për vlerësim, por edhe ato njohuri, ato dituri ti transmetosh, ti përcjellësh. Me fjalë tjera, ajo që i thatë ju për kushtimi, ndoshta sakrifica e madhe, pagjumësia shpesh herë, sepse njeriu fillon një punë dhe mbetet deri pas mesnatën në orën 4 apo nuk e di në cilin orë. Dhe çfarë bën për shembull në ato raste kur profesor duhet të jesh në orën 8 në ligjërat? Është problem? Tash është puna e shprehive. Unë kam një shprehi që në ligjërata të shkosh me kohë, në provime të shkosh me kohë. Dhe mund t'ju them se në Fakultetin Filozofik të Prishtinës unë kam filluar punën që nga vitin 1968. Qysh atëherë kam kryer magjistraturën në këto studime, e pastaj e kam hartuar programin e parë të themi të studimeve universitare për letërsinë bashkëkohore shqipe në planin e përgjithshëm, ku përfshihet jo vetëm letërsia e krijuar nga autorët e Kosovës, po të Shqipërisë, të viseve tjera shqiptare, të vendeve të tjera, të diasporës, domethënë të kesh një qasje të gjithënshme dhe të gjitha studimet tani ti bazosh në sinkroni dhe në diakroni. Domethënë të shkosh në të kaluarën sa më larg që mund të jetë dhe ti kthehesh bashkëkohësisë në kuptimin e mirë të fjalës. Dhe kjo tani kërkon një vullnet të madh, një dëshirë të flakt që ti të, domethënë, studiusit të realizoj atë projekt të jetës së tij, që të jetë jo vetëm një studius i mirëfillt, por edhe një njeri që ballafaqohet me lloj-lloj situatash, edhe të lehta, edhe të vështira, dhe gjithnjë ti përballoj ato.
Do më thënë, nuk ekziston mundësia të ketë stepje, të ketë ndalesë, të ketë dëshpërim, të ketë një rrethon që ti nuk ecën më tutje. Nuk mund të kesh situata do të punosh në vendin tënd, a do të kthehesh në vendin tënd, a do të humbësh diku tjetër në oazat të ndryshme të botës. Po ti, do më thonë, si një njeri i përkushtuar në fushën e diturisë, ti të përgatitesh sa më mirë, të fitosh gjitha njohuritë e mundshme sa ka mundësi një njeri. Se njeriu edhe ka mundësi modeste kur ta shikosh. Por ato pastaj ti realizoj në mënyrën më të mirë edhe ti transmetoj, ti përcjell të brezët të ndryshëm. Kështu që unë vërtet tash mbush 55 vjet të punës së pandërprerë. Edhe sot jam në proces të punës me student, me doktorant, me njerëz të cilët përgatiten për veprimtarinë e tyre të ardhshme. Dhe sot jo vetëm që është shënuar nga këto institucione, siç i thatë ju, të cilat këte bën me përkushtim shumë të madh dhe në mënyrë shumë dinjitoze, por edhe u peruruan 2 botime Do të flasim edhe për to, sigurisht. Të fundit, do më thonë të... Por ju nuk po përmendni, profesor, që Ministria e Arsimit sot ju dha një mirënjohje për të respektuar punën tuaj 55 vjeçare në mësimdhënie dhe morët vlerësime më të vërtet shumë të mëdha nga kolegët tuaj. Është vërtet kjo, është një mirënjohje e çmuar, sepse Ministria e Arsimit ka një vizion të vetin për zhvillimin e arsimit dhe ne si njerëz të universitetit jemi të gatshëm, kemi qenë gjithnjë që ti bëjmë të gjitha ato veprimtari që i përkasin sektorit të arsimit, edukimit e tjera. Unë tashti sa jam i përkushtuar në studimet e mirëfilta universitare, në botimin e punimeve, të studimeve, të librave, të prezentimit të këtyre punimeve në konferenca shkencore, ndërkombëtare të vendit e tjera, aq jam i përkushtuar në këto çështje të realizimit të vizionit të arsimit dhe të edukimit. Që nga vitet e hershme kam hartuar plane, programe mësimore, tekste shkollore, jam marrë me kështu veprimtarinë botuese dhe kam shikuar që arsimi ynë të jetë i nivelizuar me këto qendrat e zhvilluara të tjera, sepse nëse neve nuk na kanë munguar ato njohuri profesionale shkencore, na kemi qenë në nivelin e dur dhe kemi arritur të mbrojmë arsimin, të mbrojmë proceset e arsimit, të zhvillojmë ato dhe të realizojmë një, mund të themi një proces që ka qenë shumë dinamik, shumë i vështirë, por ju keni parasysh se njeriu punon si person, si një personalitet i caktuar në fushën e arsimit, të shkencës, të kulturës. Profesor, nëse tërhiqet një paralele krahasuese, duke qenë edhe ju si hartues plan programesh arsimore, si e gjeni gjendjen e arsimit sot në Kosovë? Mund të shohim zhvillim të arsimit kosovar? Tash ne kemi për detyrë që zhvillimin e arsimit ta përcjellim në mënyrë të vazhdueshme dhe kontributi im sot është me ato risi që i ka arsimi, për shembull arsimi parauniversitar sot në Evropë. Në këtë librin Kultura letrare bashkëkohore, unë kam të pranishëm një dimension të ri, të themi, sepse të marrim si shembull programin e ri të arsimit me titullin Edukimi artistik dhe kulturor, i cili
zbatohet aktualisht në Francë. Edhe pse Franca ka sistemin arsimor, kurikulin arsimor para universitar, por pavarësisht nga kjo, shteti francez, do më thonë, dy ministrit, Ministria e Arsimit dhe e Kulturës, e realizojnë këtë projekt shumë të madh të realizimit të një programi që është program i shekullit të ri, program që në një farë mënyre ka në soaza të zbatimit të vetë çështjet që lidhen me perfekcionimin e arsimit. Prandaj ne këto dobësi që i kemi në arsimin ton duhet t'i evitojmë, të ta shtojmë cilësinë, ta kemi cilësinë e arsimit më të lartë, e pastaj të sjellim risi të cilat janë racionale, edhe na sjellin dobi në procesin e vazhdueshëm. Kështu që një nxënës i cili është në një shkollë fillore të mesme, në universitet një student, ai posa të mbaroj atë nivel të arsimit, ai duhet fitoj përveç atyre njohurive të fitoj edhe një kulturë artistike, të jetë një njeri i kompletuar, jo vetëm sa i përket njohurive, po edhe shkatësive, aftësive, njohurive të arteve, dhe çka është më e rëndësishme të ketë një proces të edukimit të mirëfillt. Kështu që ky program për shembull sjell risi dhe unë këtu e kam prezantuar materialin autentik me titullin Kultura letrare bashkëkohore, sepse kultura letrare, siç jemi mësuar ta definojmë, ai nocion është përdorur në kuptim shumë të ngushtë, ndërsa tani për shembull janë studime, janë botuar libra me këtë temë. Për shembull, një profesor i universitetit të Oxfordit dhe të Sorbonës ka hartuar, ka botuar librin Kultura letrare. Dhe ai përdoret në të dy këto universitete, anglisht dhe francisht. Dhe tani ne duhet të hulumtojmë, të sjellim këto dimensione kudo që janë në arsimin kombëtar shqiptar. Profesor, po më duket që për librin Identitete letrare më tha që 4 vjet punë janë bërë në të. Është e vërtet, sepse një botim serioz nuk mund të bëhet shpejt. Po më duket prapë dalim te pagjumësia. Është e vërtet, këtu në librin Identitete letrare përmbledhen studime të cilat janë të prezantuara njëherë në konferenca shkencore, kongrese e tjera, dhe tani janë ripunuar edhe njëherë, edhe janë përfshirë këtu në një tërësi. Dhe ky libër, vëllimi i parë ka këto tërësi. Një është letërsia shqipe e traditës, 2 letërsia shqipe bashkëkohore, tani studimet shkencore të letërsisë, do të thonë shkenca e letërsisë, dhe tani bibliografit e letërsisë dhe të kritikës letrare. Sepse pa informacion të plot të gjithanshëm të një fushë studimi nuk mund të ketë studim të mirëfillt. Ndërsa këtu jepet në mënyrë sa më të plot informacioni shkencor për studiusit, për lexuesit, për studentët. Ku i kushtohet më tepër qoftë identitetet letrare apo edhe kultura letrare bashkëkohore? Është më tepër i përshtatshëm për studiuesit në veçanti apo për studentët apo në përgjithësi për njerëzit që duan të kenë informacione? Libri i parë është botim i nivelit universitar. Mirë po, kjo nuk do të thotë se nuk përdoret edhe nuk lexohet nga shumë lexues të moshave të ndryshme, të niveleve të ndryshme. Këtu është të thuash një qasje shumë rigoroze, profesionale, njëherë janë zgjedhur temat e rëndësishme, të pa trajtuara më përpara ose të trajtuara më pak. Tani janë ndriçuar ato tema, ato çështje të cilat nuk janë parë si duhet ose nuk janë kompletuar deri më sot. Për shembull, unë kam një studim këtu për fajkonicën, kam zbuluar
arkivin e Kunicës në Bruksel, të panjohur më përpara, dhe tani temën, për shembull, temën siç është formuluar Fai Kunica, personaliteti i shquar i kulturës shqiptare dhe evropiane, e kam prezentuar në Kongresin e 10 të studimeve të Evropës juglindore në Paris. Dhe punimi është votuar tani në frëngjisht. Por këto tash del i plot, i pajisur me materiale shtesë të vetë arkivit, domethënë burimore, me fakte, me rrethana të cilat janë shumë të rëndësishme për autorin. Tani janë, për shembull, Fishta, është Azdreni, Migjeni, Mitrush Kuteli, kalojmë te letërsia bashkohore shqipe, Esad Mikuli, bje fjala Hivzi Sulejmani, Jakov Zoza, Ismail Kadarej, Fato Sarapi, Ali Podrimja. Profesor, në cilësinë e studiuesit letrar, si e gjen sot shkrimtarin modern të Kosovës, qoftë duke krahasuar me autor të skaluarës, apo duke krahasuar edhe me autor modern evropian apo botror? Një shkrimtar, në qoftë se e vlerësojmë kështu opusin e tij letrar, ai njëherë është shkrimtar i shquar në kuadrët letërsisë kombëtare shqiptare. Ai është një individualitet letrar, ka krijuar veprën origjinale, e cila është e papërsëritshme. Është origjinale sepse ka trajtuar tema të cilat nuk janë trajtuar më përpara, ose janë trajtuar në një formë të re, me një qasje moderne, veçanërisht të romani modern, bje fjala, të proza moderne, ose të poezia moderne, kështu. Por, një shkrimtar i sotëm, ai në një farë mënyrë nuk e lën anash traditën letrare. Ai mund të shfrytëzoj disa elemente bazë, mirë po kalon tani e modernizon letërsinë. Dhe me këtë krijimtari, ai inkuadrohet me vlera të veçanta që i përkasin kësaj letërsie kombëtare, me ato vlera tani universale që janë të pranueshme, që janë të kërkuara nga lexuesit, nga studiuesit e botës në vende të ndryshme, atëherë ky autor bëhet si tush shkrimtari i letërsisë botërore. Një shembull të këtij e kemi shumë të qartë me Ismail Kadarejin. Unë kam botuar disa punime për krijimtarinë e Ismail Kadarejs, për poezinë, për prozën, për romanet e veçanta. Pastaj kam botuar librin e veçantë me titull Ismail Kadarej, fitues i çmimit Njeriu i Librit 2005 në Angli, që e ka fituar çmimin e parë, dhe tani atë temë, si tush, e kemi prezentuar në mënyrë të plot në gjuhë të tjera, dhe ajo vepër ka shkuar në të gjitha vendet, është pranuar si diçka me vlerë shumë të madhe. Në anën tjetër ka shkrimtarë të cilët kanë zhvilluar veprimtari shumë të gjerë, mirë po sikur janë lënë anash. Ta përmendim këtu në këtë vepër, në këtë libër është studiuesi Hasan Mikuli, një njeri me dituri enciklopedike, me studime për letërsinë shqipe, por edhe për letërsinë botërore, dhe këtu tashti është përfshirë studimet e Hasan Mikulit për letërsinë shqipe. Dhe, do më thonë, ato vlerat të cilat janë eminente kthehen para lexuesve në një dritë të re, me një analizë të hollësishme, me një vlerësim kritik, i cili, si thush, e ofron veprën, studimin në kohën e sotme, dhe e sjell si thesar, jo vetëm për të sotmen, por edhe për të ardhmen. Profesor, ndodh se kam pyetjen e fundit dhe do të doja që ndoshta të na shpalosësh edhe planet tuaja, çfarë më tej, këtu shohim që identiteti letrar është zhvillimi i parë. Keni diçka që jeni duke punuar dhe presim të shohim? Do të shpalosësh diçka? Vëllimi i dytë, identitete letrare, do të përfshi po ashtu kulme të tjera të letërsisë shqipe. Për shembull, Derada ka pasur
gjatë vitit të kaluar 200 vjetorin e lindjes. Dhe derada është një kolos i letërsisë shqipe të romantizmit. Aty tash do të kemi deradën bashkë me autor tjerë bashkohës. Si ka komunikuar vepra e tij, çfarë vlerash ka sjell. Pastaj autor të tjerë, po edhe tema të tjera. Kështu që vëllimi i dytë është, si thush, vazhdim i vëllimit të parë. Vetëm e plotëson qoftë në aspektin e përmbajtjes, qoftë në aspektin e vlerësimit cilësor të arritjeve letrare, qoftë në kuadër të letërsisë bashkëkohore, qoftë në kuadër të letërsisë së traditës. Në këtë librin Kultura letrare bashkëkohore, këtu në një pjesë të librit kam përfshirë vështrimet, punimet, studimet e autorëve tjerë për veprimtarinë time. Unë kam botuar disa nga veprat, për shembull siç janë aspektet të letërsisë, vlerësimet të letërsisë shqiptare, procedime letrare, pastaj letërsia shqipe e shekullit 20, studime letrare. Tani kam, domethënë, këto materiale të cilat janë të pabotuara si projekte, por që janë rezultati punës së vazhdueshme dhe tani vazhdoj punën në përgatitjen e punimeve më të suksesshme në gjuhë tjera. Në Zagreb botohet tashti libri Studimet letërsisë shqipe në kroatisht, ndërsa hapi tjetër është botimi i studimeve për, të themi, për autorët më të shquar të letërsisë shqipe në frëngjisht. Ndërsa si kurorëzim i gjithë kësaj do të jetë realizimi i projektit në anglisht. Kështu që duke i prezentuar këto vlera në gjuhën shqipe në rend të parë, që atje të vend baza, jo vetëm e njohurive, por e metodologjisë studimit, pastaj të bëhen të ditura këto rezultate, jo vetëm këto rezultate të studimeve personale, po të gjithë letërsisë shqipe, sepse unë kam një prirje që letërsinë shqipe ta prezentojmë në një dritë të re. Para pak kohësh, Josip Rela, shkrimtari Arbnesh i Zarës, është prezentuar tash me botimin e veçantë në gjuhën e arbneshve, në gjuhën letrare shqipe dhe në gjuhën kroate. 60 vjet. Gjithsesi është e nevojshme të prezentohet edhe për publikun e huaj vlerat e letërsisë shqipe. Kështu që këto tani deportojnë në biblioteka, në librari të ndryshme, në informacioni shkencor kështu përhapët, dhe çka është e rëndësishme është se informacioni shkencor, bibliografit e letërsisë dhe të kritikës letrare prezentohen në mënyrë sa më të plot, me qindra dhe mira njësi. Kështu që ky informacion të thushë nuk është më as i panjohur, as i papërdorshëm, po është i hartuar me kritere metodologjike botërore, siç janë rregullat e bibliografisë, për shembull, në këto bibliotekat më të shquara, edhe këtu, se unë kam një rrethanë shumë të favorshme, kam punuar shumë në këto biblioteka të jashtme, për shembull në Francë, në Gjermani, në Itali, edhe në universitete. Kam pasur rastin të jemi ftuar në disa universitete si profesor vizitor, domethënë të qëndroj atje 1 muaj, 3 muaj, dhe atje të vazhdoj jo vetëm punën pedagogjike, të prezentoj një pjesë të letërsisë shqipe ose të letërsisë botërore me tema të saktura, por edhe të shoh metodologjinë e studimit, metodologjinë e mësimdhënies, të shoh botimet, kështu që lexuesit shqiptar, studiuesve shqiptar këtu u paraqitet domethënë literatura teorike, metodologjike, bashkëkohore e sotme në gjuhë të tjera, sepse me këtë zgjerohet horizonti i njohurive, i studimit,
dhe çka është më e rëndësishme edhe cilësia e studimeve. Sigurisht, profesor, unë jam shumë i sigurt se do të kemi përsëri momente për të folur edhe për veprat që do të vinë nga ana juaj. Unë ju falenderoj shumë që erdhët sot. Të uroj edhe një herë ditëlindjen, uroj që të keni kohë dhe shëndet që është më rëndësishme për të sjellur përsëri vepra të tjera. Ju faleminderit juve. Faleminderit shumë, profesor.